Kur përmendim emrin e Katarina Josipit, mua për vete para fëtyrës më del imazhi i saj në fotografin Bardhë dhe Zi, një figur shumë të veçantë me flokët kaqurela. Ja edhe regjia sa po e transmitoj në ekran, faleminderit shumë që po e përcjellin atë që farë po them. Pra, për këtë figur të pavdekshme, ne sot do të cilim të kju një reportaj i cili flet për biografi në aktores Katarina Josipi. Ky reportaj pra u realizua në fshatin e saj të lindjes në Zym të Hasit, ku flasin kolegët e saja, Leze Qene e Safete Rugova. Në kujtim për Katarina Josipi, në to të regojnë edhe disa gjëra shumë intime e të pa thëna ndonjerë për audiencën e gjërë. E tër kjo ka një arsye. Ky vit pra, 2013, shënon 90 vjetorin në lindjes e saj. Sjellim në Holsi reportazhin e përgatitur nga Besart Galica. Ky është fshati Zym i Hasit. Ky fshat që njihet për bukpjekës, në vetë ngërthen edhe njerëz të fuqishëm, njerëz që bëjnë ndryshime në çështjen kombëtare, si atë Shtjefën Gjeqovi e të tjerë. Por në këtë fshat, në fushën e kulturës, kontribut të veçante të rallë dha edhe e mirënjohura tashmë e ndjerë Katarina Josipi. Viti 2013 shënon 90 vjetorin e lindjes së saj. Katë Dulaj, apo siç njihet me emrin artistik Katarina Josipi, u lind në fshatin Zym të Hasit, komuna e Prizrenit, pikrisht më 9 nëntor të vitit 1923. Katë Dulaj ishte e bija e gjinë dhe e gjyste prekpala e Dulajt. Ishin 4 fëmijë: Marku, Lazri, Kati e Pali. Prindrit e Katës emrin ia dhanë në bazë të fesës së Shën Katarinës së Aleksandrisë. Kata me vëllezrit është brezi i 10 i familjes Berisha të ardhur nga Tropoja dhe të vendosur në Zym. Katarina Josipi shkollimin fillore nisi në Zym në gjuhën serbe pas vrasjes së atë Shtjefën Gjeqovit, kurse e kreu në Nish, ku ishte me baban e vetë bukpjekës. Atje kishte kryer edhe shkollimin e natës për rrobaqepse. Pas bombardimit të Nishit në prill të vitit 1921, baba i Katit, sikurse shumë bukpjekës të tjerë nga Zymi, kishin ikur nga Nishi, kurse baba i Katit, Gjinjoza, ishte vendosur në Ferizaj. Katarina Josipi, si aktore amatore, karrierën e saj prej aktoreje e nisi në drasat e teatrit amator në Ferizaj, së bashku me Shaban Gashin e Matej Sereqin, që të dy po ashtu nga Ferizaj. Ishte mbarimi i vitit 1927, kur për herë të parë në Prishtinë po hapi teatri profesional. Ndërka që në pranverë të vitit 1928, në këtë teatr u angazhuan Katarina Josipi, Hyrie Hana e Meribane Shala, që njëherësh ishin 3 femrat e para shqiptare të këtij teatri. Shfaqja e para, po siç është bërë zakon të thuhet, premiera e parë në gjuhën shqipe në këtë teatr, u realizua më 1 maj të vitit 1929 me pjesën Personi i dyshimt, të autorit serb Branislav Nušić, i cili në vitet e mëhershme kishte shërbyer si konsul serb në Prishtinë. Në veprimtarinë artistike të Katarina Josipit u bashkangjitën shumë shpesh edhe aktoret Leze Qena e Safete Rugova. Leze Qena, e cila vjen çdo vit në Zym të Hasit për të nderuar kolegen e ndjerë Katarina Josipin, thotë se Kati shumë shpesh në rolet e saj ka qenë nën, motër, kolege e të tjerë. Katarina Josipin e kujtoj çdo dit, se çdo dit kam diçka që më të rjek me kujtu. Kam kujtime shumë. Që tani po të rje këtu kjo kafene, kur vishim në turne, mas pare u nalëshim atë, pishim ka në e gotë, ma në i shkojshim të atër. Katarina ka qenë, edhe është, edhe ka me qenë, aktoria që nuk ka zavendësim, kur s'ka me pasë. Po këtë përëndia e ka dhuru ashtu, rolet e saja që ajo i ka lujtë, nuk din me i dalu cilin e ka lujtë ma mirë, ka qenë kolege e shkëllqyshme, shoqe e mirë, njëri, advetare, një person me dhe gjitha të mirat. Ajo shpesher më ka lujtë nanën, më ka lujtë njërkën, më ka lujtë rivalen, shoqen. Ajo, kur ishe ti partner i Katit, ajo të ngrit ke vetë. Ske mujtë mos me lujtë për ansaj si duhet. Por si ajo s'kemi mujtë kur me qenë. Për herë të pare, kom pa në Prizren në teatr, ishi në turne, në
rolin e nanës në pjesën besa e frashrit. Aty e kom pa mas pari, ma ne mas 4 muje e kam taku në teatr, ku jam pranu, edhe kam lujt rolin e par, vajzën e saj. Edhe nështë ajo më ka ngrit, se mas pari më ka lujt nanën Katarina Josipi. Ky fshat do të me qenë shumë i lumtur, qka ka rrit. Unë ndihem sikur e shofat e gjithku në gjdo skut, në gjdo pem, në gjdo rrug. Tani do të shkojmë te vari i saj. Kurse si spajto me atë sa ajo, duhet jetë aty. Ka vdek shumë heret, para kohë mjerisht, që gjeneratat e sodit nuk e kanë përjetu, unë jam shumë e lumtur që kanë përjetu katin, se nuk e njofin, e në kohën e saj nuk ka pas televizor, rjetë televizive, kështu që ka met pa u shenu për me kujtu të rritë e sotit. Lezja kujton se Katarina Josipin e kanë parë në skenën e teatrit profesional, është dëgjuar në radio me radiodrama, por është parë edhe në televizion e në film. Megjithatë, ajo jetoi në skenën teatrore, aty ku e fillon të jetën magjepsëse që e sheh, e ndjen, ku i zbulon të karakteret e njerëzve, rolet e të cilve i interpretonte. Ishte prisë e dramës shqipe. Jeta e saj ka filluar kur janë ndezur dritat e skenës, aty derdhi djersën e vet. Në skenë ajo jeton edhe sot pas 43 vjetëve të kalimit të saj në Amshim. Jeton në kujtimet e artistëve, por edhe të shikuesve e të dashamirëve të teatrit. Shumë poezina kisha shkruar për katin. Nuk se pranoj që është e vdekur ajo, që është këtu. Është e pamundur ajo me hyrën dhe. Po, në kujtimet tona është gjithmonë jashtë, e gjallë, dhe e kujtoj më shumë mallë. Jeta është e atill. S'kemi çka më bë. Këtu është edhe Anton Pashku, Ermina De Lysa, njerëz të mdhej. Ermina De Lysa se ka pas fatin mu tregu aq sa ka pas vlerë, se ish koha e kupatorit, e mas shlirimit nuk rënoj shumë, për ndryshe ajo ka shkollu zonin për opera. Me pak fjalë nis kujtimin për Katarina Josipin, aktoria Safete Rugova, por fillimisht ajo na e reciton një poezi që ja kushtoi pikërisht asaj. Para busit tënd rjet shikoj, me shfaqur herë thjesht, herë pikluar, herë brisht, herë gëzuar. Si atëherë kur luaje dilen, merin, ketin, razën apo filen. Para busit tënd rjet shikoj, ti ishe u dërfyse jetësime. Aktoria Rugova kujton punën për 2 vite që kishte bërë së bashku me Katin. Kati për të ishte një bashkëpunëtor e shkëlqyer. Unë kam pas fatin me punu 2 vjet me Katin. Nështë gjithmonë pas vdekis njerëzit i kujtojnë me fjalë të bukura, po Kati ka meritu me thonë shumë për te. Ka që një aktore rral, një aktore që rral lindë në treva tona, po janë nisi prej fizikusit, ka pas një fizikus tjash zakonshëm, dhe më thonë asaj nuk ju ka nevojit shmin ka fare, ajo ka fol, ma të ftyrën e saj ka fol shumë, në gjitha personaje që i ka lujt. Po ka qenë mrekullueshme edhe si kolege, kam pas fatin 2 vjet me punu me te, ka ditë me të ofru, ka ditë edhe pse atëherë kam qenë shumë e re, kam qenë studente, do më thonë sa kom përfundu fakultetin, prej Katit kom su shumë, nështë ma shumë se prej pedagogve. Fshati Zymi Hasit është një fshat si një lloj labirinthi,
me një pamje në jug perëndim të Kosovës, gjenë shtëpia në të cilën lindi aktoria e Katarina Josipi, e ndërtuar rreth vitit 1900. Kjo shtëpi akoma dhe sot qëndron në këmb. Nikollë Dulaj është kushëriti i parë i Katarina Josipit. Me një modestia i kujton ku u lind Katarina Josipi. Ka lind Katarina Josipi me vitet 23, atje me 9 nëntor, 23. Kjo ka qenë dhoma ku ka lind ajo. E kujtoj shumë të bukur, shumë kështu, që më thanë, bujare, shumë sharmante ka qenë, shumë e hapur, ka qenë kështu me zonë, shumë karakteristik, të gjithaj ka pasur Katarina. Unë si fëmijë, jo si fëmijë, unë e një edhe si vjetër, Katarina, tonë kërka vdekaj 69, në në kam pas 29 veqarë. Por ajo, mandaj, onë nëllë gjyshin Ferezaj, aja ka kalu në Prishtinë atje, baba këtu, baba jem ka kalu në Zveçanë, mandaj, me duma kime në shumë kone, këm kuj filloren, tekniken, këm përnu se arsimtarë në Mitrovicë, këjtë kone. Më 29 prill të vitit 1969, pas një betejë të gjatë me kancerin, në moshën 46 vjeçare shuhet aktoria Katarina Josipi. Dita kur vdiq, çuditërisht ishte festa e Shën Katarinës së Sienës. Ajo u varros në vendin e saj të lindjes, në Zym të Hasit.